Asgjë përmbajtësore, zoti Leka, një samit pa lajm ku kryeministët shqiptar u kthyen në lajm, kjo ndoshta për shkak të indiferentizmit apo ignorimit kryeministit shqiptar përmes një fat të votoje që u bë xhiro e lajmeve të kësaj dite. A do të mund ta kurseni njëri tjetër në këtë rast protagonist kemi kryeministin Rama? Po sigurisht duhet kurset, nuk shkojnë në takime të tilla ekzibicionizmat që i ka qef kryeministri i Shqipërisë, por jam dakord me atë që tha Afrimi. Ishte si këto agjensit turistike që qojnë në fundjavë ndërmarrjet edhe ca njerëz atje dhe kaq. I vetmi lajm, nëse mund të quhet, është fakti që kryeministri Kurti i tha kryeministrit të Serbisë të dorëzonte njeriu në masakrës në Kosovë. Radojçić, duke përmendur banskën e shtatorit kaluar. Dhe ky përbën lajm dhe ndoshta këtu fillon edhe ajo pjesa e fushatës që bëjnë kryeministrat në takimet të tilla për vendin e tyre ose për fushatën e tyre në vendet e tyre. Fakti që ja tha në Malin e Zi, në summit, në pranit të shumë vetave dhe në sy, dorëzimin e Radojçićit, atëhere fiton pik në Kosovë, kur sigurisht pikët e Kurt në Kosovë kanë luhatje për arsyet që dihen tashmë. Për shkak të situatës aktuale, por në këtë kontekst ku kryeministri Kurti për të disa të herë përmendi Radojçićin dhe për liderëve të Bashkimit Evropian, a do të mund të ishte kontributor ndihmues edhe kryeministri shqiptar prezent aty? Kjo për hir të interesave të mëdha kombëtare dy palëshe, meqense individualisht duket se nuk shkojnë dhe nuk e fshehin që nuk shkojnë me njëri tjetrin. Nuk e fshehin, kjo duket, gestikulacionet dhe gjestet janë dukshëm në një marrëdhënie të ftohtë mes tyre, por kjo për hir të një çështje më të madhe si për Kurtin, si për Ramën, sigurisht duhet të tejkalohen dhe pamjet tilla nuk i bëjnë der Ramës dhe nuk i bëjnë asnjë shqiptari. Sigurisht lajmi është fakti që ne përsëri kemi tre kryeministra që do thotë shumica e vendin pjesëmarrëse të samitit ose gjysma janë shqiptarë, ky është një lajm dhe kjo tregon që faktori shqiptar në rajon është i konsiderueshëm dhe është për të marrë në konsiderat. Pak tre kryeministat shqiptar do duhet ishin lajmi që prevalonte ose lajmi i mirë i samitit sotëm, por na e prishën këtë shije kryeministrat.